Shkolla Mesme Sabasinani në qytetin e Pukës është në fazën përfundimtare të punimeve për rekonstruksionin e saj. Kryebashkiaku Gjon Gjonaj dhe kreu arsimit në Pukë Nikolin Prenga inspektuan nga afër punimet në institucionin arsimor. Gjonaj gjatë qëndrimit në këtë institucion pyeti drejtoreshën e shkollës nëse kishte ndonjë vërejtje për investimin në mënyrë që të bëshin të gjitha ndërhyjet e nevojshme. Kryebashkiaku dhe kreu arsimit e cilësojnë këtë si një investim të rëndësishëm për qytetin, ndërsa shtuan se ky nuk është investimi i fundit në perfeksionimin e kushteve të institucioneve arsimore të Bashkisë së Pukës. Këtë ditë ne përfundojmë plotësisht shërbimin e kësaj shkolle, si do i kthehet këtu në nxënësve. Është një gjë e veçantë për kontributin që dha Ministria e Arsimit duke na akorduar këtë fond. Po ashtu jam shumë i kënaqur me atë punimin që krijoi firma në një cilësi jashtëzakonisht mirë, ku secili individ e prind e nxënës është i kënaqur me këto punime. Të tilla punime, e tilla cilësi duhet kemi, e duhet kërkojmë më pas, sepse shpeshherë firmat edhe ndërhyjësit e këtyre firmave prishin cilësinë e punimit, por ne jemi rrit gjitha normat e standardet dhe gjë për cilën kemi marrë këtë rezultat. Themi që këtë do pasojë në investime të tjera dhe ne po vazhdojmë me ritmin e kohës, po vazhdojmë jo me ritmin e thashë thajme, po me ritmin e kohës, kështu që do të jena shumë kërkues ndaj zbatimit të këtyre detyrave, këtyre objektivave mallore që kemi për ndryshimin e Pukës, për ndryshimin e gjithë territorit të Bashkisë Pukë. Është momenti më i mirë për të vlerësuar dhe ecurinë e punimeve të tjera, jo vetëm të këtij institucioni shkollor, por edhe të palestrës që tashmë është gati në proces inaugurimi dhe shpresoj besoj se gjithë pritshmërit e komunitetit pukian të fëmijëve të mësuesve janë realizuar më së miri, falë këtij bashkëpunimi dhe seriozitetit të ndjekjes së këtij problemi personalisht nga kryetari i bashkisë. Si nga zyra në unë si drejtori zyrës arsimore, e falenderoj me zemër për gjithë bashkëpunimin, për gjithë frymin që ka futur, për të përmirësuar infrastrukturën dhe për të shërbyer sa më mirë këtyre fëmijëve të Bashkisë Pukë. Shpresoj besoj që shpejt shkolla do të inaugurohet dhe jam i bindur që gjithçka do të jetë në funksion të rritjes cilësisë së procesit mësimor dhe të shërbimit ndaj fëmijëve të Bashkisë Pukë. Shkolla Sabasinani do të ketë në funksion të saj edhe pallatin e sportit ndërtuar ngjitur, çfarë tashmë krijon një kompleks të rëndësishëm arsimor dhe sportiv në shërbim të rinëve pukian. Sipas kryebashkiaku Gjonaj, punimet priten të përfundojnë në fund të nëntorit.